E kuptoj. Atëherë, për të ndalur pak konkretisht, kur nis zbatimi? Tashmë duket se procedurat të gjitha kanë përfunduar, kur nis zbatimi, nisja në teren e ndërtimit dhe sa kilometra, Zbatimi. si do të operohet, nga kalon. Pra ndoshta disa që janë pak teknike, por Zbatimi. Jo, as pak, sepse jetoj me këtë projekt tashmë 2 vite, nga nënshkrimi i memorandumit, dhe vërtet jemi shumë të lumtur këndej, duke nisur nga Zoti Akmeti dhe të gjithë të tjerët, Zoti Akmeti si iniciatori gjithë këtij projekti, dhe një mbështetës i plot, shumë i fuqishëm, ndaj të gjithë neve në ekzekutiv për ta realizuar. 2 vite më pare në shkruam memorandumin me kompaninë Bechtel-Enka dhe miratuam qeveri, e pastaj miratuam edhe ligj në kuvend, i cili u sfidua 2 herë në gjykatë kushtetuese, imagjinoni, dhe kishte një periudhë shumë të ngarkuar dhe të komplikuar deri sa erdhëm deri te dita e djeshme të firmosjes së kontratës përfundimtare me Bechtel-Enka dhe vendimin e qeverisë për ta miratuar atë kontratë. Punimet fillojnë me 22 prill të këtij viti, ndërsa kurthemeli do vendohet me gjas me 3 dhe me 4 prill po të këtij viti, ndërsa sot bisedova me menaxherin e projektit para se të lidhe me ju, dhe ai tashmë ka filluar para përgatitjet, kanë zënë zyrat këtu në Shkup, kanë kontaktuar edhe me kompani dhe me në punës të tjerë, si dhe janë në përgatitje si për bëhet fjalë për ndërtim të ri të tërësishëm të autostradës përmes nga Tetova deri në Gostivar. Pastaj autostradë komplet e re, do thot me nga 6 kursi, flasim, 3 kursi nga njëra anë, 3 kursi nga anë tjetër, autostradë e plotë. Tetov, Gostivar, mandej vazhdojmë nga Gostivari deri në Kërçov. Në Kërçov lidhet me projektin e ashtu quajtur kinez, të cilën ne po e ndërtojmë, të autostradës nga Kërçova deri Nohër, ndërsa ndarja në Trebenisht, në fshatin Trebenisht, bëhet për në Struk dhe në Qafstan, gjithashtu e merë Bechtel dhe Enka për të ndërtuar. Jemi në bisedime me Ministrinë e Jashtme të Shqipërisë për të ndryshuar vendkalimin kufitar nga qafa e Thanës, ta zbresim pak më poshtë natyrisht, në mënyrë që të bëhet më e lehtë realizimi i autostradës në një pikë më të ulët të lartësisë. Kostoja duhet shumë e lirë, si dhe do shkurtohet distanca për dikun 15 km të autostradës, dhe në kupton që lidhja do bëhet diku në fshatin Bushtrica në Shqipëri, pas E kuptoj. qytetës Prenjac në Shqipëri, dhe aty do dalim autostradën. Pastaj duhet të vendosë qeveria e Shqipërisë, a do lidhemi në Rogozhin apo do lidhemi nëpërmjet të Librazhdit në Elbasan, po kjo pastaj varet nga ju. Nga. Dhe përfundimisht të lidhemi me Durrësin, me portin e That, ndërsa projekti i dytë, pasi ta përfundojmë këtë, në fakt e kemi përfunduar, puna e qeverisë ka përfunduar sepse firmosëm kontratën, tash është punë konsorciumit Bechtel-Enka që të ndërton, do fillojnë projektin e ndërtimit të Hekurutës nga Kërçova deri në Pogradec, në mënyrë që ta vëmë në përdorim të plot dhe në kapacitet të plot portin e that, portin, më falni, të ri të Të Durrësit, në përmjet të ndërtimit të një portit të that në Struk.